Pranvera e Frankofonisë rikthehet në Durrës. Në kuadër të javës së Frankofonisë, nxënësit e gjimnazit Gjergj Kastrioti Skënderbeu organizuan një ekspozitë të arteve pamore, në punimet të së cilës dalloheshin qartë pasioni, dëshira dhe talenti I tyre për të përfaqësuar sa më mirë në kuadër të këtij aktiviteti që zhvillohet paralelisht në shumë vende të botës. Sot ne po organizojmë një aktivitet në javën e Frankofonisë, I cili zhvillohet çdo vit. Gjithmonë në muajin mars. Kjo është një aktivitet që organizohet nga ambasada franceze dhe baza kryesore janë nxënësit e seksionit të gjuhësh, të seksionit të gjuhës frënge, e cila është instaluar në shkollën e mesme të Gjergj Kastriotit. Dhe ne kemi menduar një udhtim kulturor, duke e filluar me të gjithë aktivitetet të cilat kanë organizuar klasat e seksionit dëgjuash. Kemi dhe këtu punimet e pikturën, të cilat janë nxënësit vetë të cilat kanë pikturuar, duke kaluar deri në mesjet, e cila është një, do më thënë, një pjesë e kopracit. Përveç kësaj, kemi mendu dhe një sfilatë, me veshje të riciklushme, duke dhënë mesazhin që të mbrojmë sa më shumë natyrën dhe mjedisin në të cilën jetojmë. Je suis très heureux du niveau des élèves francophones en Albanie. Është shumë e kënaqur nga niveli I frëngjishtës së nxënësve të seksionit dëgjuash të Frankofonisë. Tout particulièrement ici à Durrës. Në veçanërisht këtu në Durrës. De l'amour des élèves pour la langue française. Të dashurisë nxënësve për gjuhën franke. De leur travail scolaire et extrascolaire. Për punën e tyre në shkollë dhe jashtë shkollës. Et de leur engagement pour cette semaine de la francophonie. Dhe për angazhimin e tyre për këtë javë të Frankofonisë. Një vend të veçantë në këtë ekspozitë kishin zënë edhe personalitetet e artit shqiptar, si Ismail Kadare apo Tedi Paparvrami, të cilët prej shumë dekadash kontribojnë në jetën artistike dhe kulturore në Francë. Muaji mars njihet ndryshe edhe si muaji I Frankofonisë, e në fillim të këtij muaji në Durrës, mbërriti edhe ambasadori I Republikës Franceze në Tiranë Bernard Fitusi, I cili u takua me nxënës e mësues të apasionuar pas gjuhës dhe kulturës franke.